O zot. Ku me gjetë, tanë këto rrugë, të njëjta, të ftofta, Lirik bi. Ku je, moj nonë? Ja, ato jo. Nuk të prita që vjen sot. A je për me pi diçka? Jo, se e paske shumë ftohtë vonesën. Qysh po kalon ti? Vallaj mirë me thonë qështu jeta u bo shumë dinamike, punët nuk po na shkojnë qysh po dojna vetë. Me halle me derte qështu po munohmi pak. Kaltrin be kaltrin. Ava jele më se nis ma ankesa. Po ka të zanë shakone, ndajmë ose në së Lirik, a je bi ti? Kush s'ka pru këtu? Qysh ke ardhë këtu? Kush s'ka pru? Kërkush bija jeme, po veç zemra jeme ka ndje edhe erdha këtu, e gjeta këtu. Lirik, kom ngu shumë fjalë të mira për ty prej shoqes tënde. Faleminderit shumë. Edhe mu më ka tregu Kaltrina që je një mik i saj edhe që i ki do firma punon me biznes. Lirik, qysh ta kom spjegu loçka, që ky mirret me biznese, me firma, edhe besoj që ftyra kësaj here ka me na nimu për shkak meje. A qështu ftyrë? Po, ashtu është. Edhe kena me vazhdu përpara. Si? A je mirë? Mirë, faleminderit. Ti? Mirë. Nuk ma mur menja që vjen, se në këtë qytet shumë pak vete janë ata që e mojnë fjalën. Urdhno. Të premtova që kam ardhë veç me pa venin. Edhe pse jo, se nuk është që kam diçka për me humb. Unë nuk jam si ata. E di që s'më beson. Por ma shumë kom jep prej jetës se sa që kom marrë. Kom pas punë që kom hup miliona, veç pse ju kom besu njerëzve. Ama nuk jom pendu, se njeri që nuk din me besu, nuk din as me jetu. Buka me fjalë nuk hahet. Unë s'du fjalë. Unë e kom ardhë këtu për punë. A je normal, ku më ki pru në këtë vend? Veç po pina ka një kafe dhe kam një punë të vogël. O, ftyrë. O, miku jem. Nëse do me pa lumturinë e jetës, kjo është realiteti. Rri këtu afër se këtu sillen milionat. Ç'kjo është puna? Ç'kjo s'më doket punë? Ç'kjo është m'u dok shumë e rrezikshme? Po kujna i intereson se kujna janë paret. E rëndësishme është se kush i fiton në fund. A nuk po e shef se sa e bukur është loja? Një dorë, një letër, krejt ndryshon. Jo, kjo s'është për mu. Unë... Qysh po ecë puna me Lirikën? Puna është tu ecë mirë. A po ecë plani që shumë thonë? Plani është tu ecë mirë, të te mama, me thonë drejtë me shumë vështirësi jam tu bo qëta. Po, a? Fitim nuk është e lehtë, se unë e kam shoqe. Mirë, mirë. Po pjesa e parë e marrëveshjes nuk pres në ty shumë gatë. A je mirë? Pa, jo mirë. Fitim ka ndodhë shumë sene të këqija. S'e di as çka me të thonë. E ti që je këtu me... Kom dasht me të shkru, me të pytë. Se... Jam po marak për ty. Kaltrin! Hej, Lorik! Qysh je? Qa bone, Loqk? Qysh ke mujtë me më rrejt, me ma prezentu ftyrën se je dikush tjetër.